që dominon në të konkurs apo veprat e dorzuara pran këtij konkursi është triumfi mbi vdekjen, ajo çfarë ka shqetësuar le të themi autorët ka qenë e nesërmja dhe e nesërmja në këto vepra shfaqet e mjekut, pjesa më e madhe e tyre personazhet janë të pasigurt rrugët e presin, çka tregon që ata në një mënyrë ose në një tjetër analizojnë apo janë përfaqësuesit më të mirë të gjithë atij dialogu të brendshëm, por edhe të gjithë asaj pasigurisë që të gjithë ne kemi pasur në këtë kohë.